Gjatë vizitës shtëpisë kulturës Muharrem Samahodaj në Krajk, drejtori i Drejtorisë Komunale për Kulturën e Sport në Prizrena dhe Morina, tha se ndjente keqardhje për gjendjen e mirueshme të objektit që mban emrin e dëshmorit. Ai tha me këtë radhë se do të angazhohet maksimalisht në realizimin e një projekti konkret për renovimin e objektit për shfrytëzim nga banorët e këtij lokaliteti. Sot më vjen keq se gjendem në një godinë të kulturës tonë në fshatin Krajk, që një herë të mban edhe emrin e dëshmorit të kombit Muharrem Samahodaj. Me një gjendje kaotike, thuja që jo funksionale, ka viti që nuk është funksionale. Sot kemi dalë për ta vizitu, për ta parë nga afër se në cilat kushte gjendet ky objekt dhe për të marrë masën të ardhmen për ta renovu, për ta kthyer në një gjendje funksionale, e cila ka edhe 4 dhoma, ka një hapësirë të mjaftueshme për aktivitetet kulturore të fshatit të fshatit Krajk banorëve. Ne në të ardhmen do të bëjmë një projekt në kuadër të renovimit të qendrave kulturore, do të afusim projekt edhe shtëpinë e kulturës Muharrem Samahodaj të Krajkut. Ishtë qetësuar me gjenje në këti objekti, i cili pas renovimit para më shumë se 7 vitësh asnjëherë nuk ka qenë funksional, u shprejhë për farsuësi i Krajkut Hazis Likaj. Por, a imbeti me shprejhë se pas vizitës e drejtorit Morina, kjo objekt do të renovohet dhe do të funksionalizohet për të shërbyer banorve të këti lokaliteti. Thonë drejtën është për mua shqetësuese shumë. Jam te për zhgënim se këto kam bërë kërkesa edhe më herët, para se me ndodhë kështu, po ka hasë në vesh të shurdur. Ti ishte bo me kohë intervenimi, nuk ishte arë në qëtë gjendje. Po më dërte të ashtu, unë du sërëzisht të farën drajtë drejtuarin, du që të angazhuat në maksimum që të prenovohet pak të në kemi një shtëpit kulturës kja dhe mba në emë në dëshmojit Muharrem Samahodaj, të kemi kur e nia të arktohen, ku të bëjnë aktivitetet ndryshme, ku këshilli fshatit të ketë edhe zyrën e vetë funksionale, jo si kryetari këshilli fshatit të shkojnë në për zyrë tjera të bëjnë, o në qytet o të nëjë shok të bëjnë një kërkesë ose një diçka në vërshën nga banorët të fshatit. Ndryshe, kjo objekt është ndërtuar vullnetarisht nga banorët e Krajkut para luftës, ndërsa para 7 vitesh a ishte renovuar dhe ishte shtuar një aneks, ndërsa për shkak të punime jo cilësore kjo objekt asnjëherë nuk ka qenë funksional, thënë banorët të këtij lokaliteti.